Mirë, kënga më e fundit e Bebe Rexhas na ka rikthyer sërish në studio me pjesën e Misafirit. Unë e thash pak në fillim të programit se do filloj se shpejti festivali për fëmijë Ilberi dhe unë këtu kam drejtorin e këtij festivali, i cili do na tregoj të gjitha detajet një e nga një. Kam kënaqësinë të kem studio zotria Demi Meri. Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur në pastë. Ju përshëndes, faleminderit për ftesë. Është një kënaqësi jona që në prag të festivalit ju të vini këtu edhe na i tregoni gjitha detajet, siç e thash pak më parë, por fillimisht do ju ftoj ju po edhe shikuesit që ta ndjekin promën edhe një herë të këtij festivali, kështu që regjia nëse mundet shkojmë me promën. Festivali tradicional mbar kombëtari këngëve për fëmijë Ilberi edhe si vjet u bën fëmijët e të gjitha trojeve. Këtëherë kjo festë e këngës bëhet në Teatrin Popullor të Maqedonisë në Shkup. Performancën e këngëtarëve të vegjël mund ta shijoni këtë diel më 29 tetor nga ora 17, ndërsa sponsor medial i këtij manifestimi është Radio Televizioni 21. Mirë, pra kjo ishte promoja e cila është transmetuar këtu në televizionin 21 dhe që paralajmërojmë festivalin. Tani me sa kuptuam, fillon të dielën apo jo? A është gjithçka gati? Po, 99% është gati. Tash 1% shi... Cili është ai 1% shi që... 1% shi është akomodimi musafirve, organizimi, pyetje, koordinimi me teatrin Maqedonës, me teatrin që do të mbahet. Publiku pastaj deri sa të mbushet sala. Po, kontaktet me prindërit për bileta, për të gjitha janë probleme të organizative, probleme. Si ndjeni ju në prag të fillimit të festivalit, sepse dihet festivali për fëmijë Ilberi është i madh dhe ka jehonën e madhe. Përgjithësia besoj është e madhe. Si ndihem i lodhur. Do të ndihem shumë më mirë pas festivalit, minuti i fundit kur mbaron festivali dhe kur mandej takohemi, atë brami takohemi dhe i dëgjoj kritikat, i dëgjoj apo komplimente, edhe vetë unë çka përjetoj pak të analizoj 5 minuta sa mundem në ato momente, atëre shpresoj që do të ndihem super. Do ndihesh mirë. Shpresoj në fakt dhe le të shkoj sa më mirë. A ke bërë gjumë këto kohë, se unë e kuptoj si është kjo pjesa organizative që... Unë mendoj që të gjithë që organizojnë kështu festivalet që janë gigante, për mu janë gigante, tash ato që organizojnë din, se edhe festivali vetë, Ilberi nuk është lokal festivali. Pikërisht e thashun e ka i honën e madhe dhe gati gjithë njërzit e din tashmë. Festivali edhe kështu punot, jo për një muaj, ki festival ju keni informatët që ju deshtë në muaj në maj të shfaqet, po për arsye të trazirave që kemi pasat ti, me këshillat e kolegës, apo stafit drejtues, organizues, vendosëm që të anulojmë për shtator. Shtatori në hiku për arsye se fëmijët janë në shkollë, fillimi është du të mbledhim korin, e kështu me radhë. Kështu që vendosëm në tetor të mbajmë festivalin, nëse kalemi mirë edhe të gjitha janë të knaqur, unë shpresoj që do të ndroj terminin. Do ndrohet, se ky festival tradicionalisht është zhvilluar pranvera, dhe me thënë muajt e pranverës. Çdo herë fundi prillit ose majt ka qenë. Ndërkohë që tani po u erdhi mirë, do ta zhvendosni ndoshta. Po, është e fresk, koha me që është e ma e lekt se të bëjsh në kohën e majt, kur maj është të njere në befason, fundi majt. Në Qershos kemi bërë, rallë kemi bërë, ashtu. Tani, çdo festival për çdo vit ndryshon. Normalisht tematika e festivalit është e njëjtë, fëmijët që konkurojnë, por çfarë do të ketë këtë vit, çfarë pritet të ndodhë? Sigurisht, shpresoj që këtë viti, nëse mbarojmë në atë planifikimin që kemi pas me planet, ju e dini që punojmë me materien, ose me thonë, me qenien njëzër, me njëzit punojmë, edhe njëzit më randë s'ka se me njëzit punojsh. Me fëmit, shumë është e letë me punu, për arsye fëmit janë dëgjushëm dhe dëgjojnë, respektojnë, shtu. Frikë e kam gjdo ere derin fund që mos të dështon dikush mos me ardhë, ato që kanë premtu, ose jemi, apo... Të është risi, do t'ju tregoj edhe kështu që kemi në tre autor prej Shqipërie, faktisht prej Elbasanit, Shkodra dhe
dhe Fush Krye, tre kompozitor të njohur nga Shqipëria dhe kanga shumë të bukura prej Kosove. Gjithashtu kemi 3-4 kanga prej qyteteve të ndryshme. Feriza, Prishtina, Rahovec, edhe një qytet tjetër. Domethënë është bërë një bashkim kështu komunash e vendesh. Po, nëse llogaritemi edhe nga Maqedonia që kemi Gostivarin, Tetova, Gostivari, Tetova, Struga, Kërçova, Kumanova, vetëm mendoj që Dibrës kemi ashtu. Shkupit janë pak më shumë. Sa konkurent janë gjithsej? 18 janë. 18 konkurent. Juria besoj do të ketë edhe juri. Normal, juria do të ketë. Kush do të ketë këtë vit? Për ne asnjëherë nuk i tregojmë kush janë juri, se kryesori mundem të tregoj që janë edhe prej Kosovës, edhe prej Shqipërisë, edhe prej Maqedonisë dhe për Bullgaria që janë musafir, jo vetëm si juri, po kemi edhe fëmijë se ne kemi tentuar çdo herë me çën ky festivali përveç mbarkombëtar shqiptar, të jetë edhe internacional. Edhe internacional. Edhe për ato kemi musafir prej festivaleve të ndryshme. Kështu që kam edhe një juri edhe prej Bulgarisë, kam edhe tjetër njeriu prej Maqedonisë, i cili nuk është nga kombi jonë, por shqiptar, me qëllim që të jetë gërshetume, mendimet janë gërshetume. Të bëjë internacionalizimi gjithë. Edhe internacionalizmi, është interesant që shijet janë të ndryshme, dhe ashtu shpesoj që do të i dalin detyrës realisht edhe janë në nivel e vendimit. A keni biseduar para prakish në lidhe me kriteret që duhet këtë fitua? Si tani, normalisht gjithë kush vinë aty ka këngët e mira, zërin, e gjitha këto, por a ka ndonjë specifik që ndoshta do veçonit këtë vit për ta zgjedhur për shembull fituesin? Unë personalisht, shka mendoj unë, po, dhe nuk mundim të sigjeroj të gjithve se janë profesioniste dhe ato njerëzit janë ato njësoj si unë në festivalit të ndryshme, dhe unë mendimi ime është që një kangë për tjetë grand prime fitu kryesoria, për më ndekimi ne qmimet të ndryshme. Po, ndajnë qmimet të ndryshme. Të gjithë fëmijët kanë qmimet të mira, dhe të nuk i kemi më mandeje qmimet këto tjera, gazete dhe tjera, por kemi qmimet kryesore grand prime, për më ndekimi vjen Ilberit, pa special që janë, dhe këto faktikisht shkën të poshtë. Vendin qmimet e para, kemi nga di qmime, për asje se ne kemi pas nga di festivale për para di vite. Nga di festivale për mosh madvegjel dhe për mosh për në ndegjiz dheri 14 vjet. Por ne ta shendruam sistemin, ne punojmë vetëm një mbrame festivalit, edhe kemi 18 kanga, ati janë gjithsej... Janë të përfshirë gjithë. Përfshirë 9 fëmi të vegjel, 9 fëmi të mdhaj, kështu që garon 9 me 9 grupin patë më shuar, edhe këto të vegjel. Edhe për ato i kanë qmimet e para, për interpretin, qmimet e para për i prej juri, qmimet e dita, qmimet e treta, edhe të gjithë kam e gjithë vekte në ti. Mirë, dhe me thënë të gjithë dalin të kënaqë për paka shumë. Se është e vështirë me fëmijët, të pak të në kur ndajnë qmimit, apo jo, ju normalisht e një marë gjithë jetës me këtë gjë, apo a është e vështirë realisht kur e ndajnë atë qmimit dhe shekë që një fëmi fiton dhe një tjetër? Dëshira ime është që një ditë, ndashtën pas 20 vjetorin, nëse në vazhdojmë, dhe të ashtë 18, di vite shumë shpejt kalojnë, kisha pas dëshirë që qmimet t'i zhduki. Për asje se ne duhet njëre të emancipojmi fëmijët dhe prindërit, tradit, të kenë, që nuk shkojnë vetëm ungaru, të shkojnë të disponon, të shkojnë të shoqëron, të dalin në sken, të mësojnë diqka, që të edukojmi në mënir të ato që e tërgojë për shka me dalin në sken, dhe vetë fëmijët ato që dalin të gjithë mësojnë nga 18-20 kanga, vetëm përparojnë me artin muzikor. Nëse mri këtë qëllimin, edhe me mbri këtë qëllimin duhet institucionet janë shumë në nivelin të lartë financiar me përkra Festivalin Ilberin, që Festivalin Ilberi dhe ekipi uthqeqës artistik të gjithë kanë mundësi që të bëjnë audicione në tanë Maqedoni, në shpër shkolla, tanë muajnë audicione të përgjedhin fëmijë që janë vërtet më talentum dhe atere normal, gratis me që në prinderi mos më mërzit, se ka fëmi që perfekt këndojnë, nuk kanë mundësi. Por s'kanë mundësi, dhe kjo është fatkitësia. Por ne indikmojme, ju garantoj që si të në vjenë nga 3, 4, 5 kanga, gratis i bojme, atinë që janë talentum, dhe që jam kanë gullë, janë adojnë edhe dinë.
Dhe me thëmë, përveç një festival, kështu ju i ofroni edhe një mbështetje për ata që... Garant, mbështetje financiare, faktisht për marmi, dhe ka përmend 4-5 për i përmendje dhe 5 sigurisht tjerat, ne që i ponojmi kangët në shku përshemo, në studio, indikmojmi edhe me përshemo shmimi nësë është e kangës një piesë, ne i përgjismojmi për të indikmojmi vetëm për medalë se vlenë. Me të vërtet për të duar të rëkitur e për të përshëndetur kjo nisë më leta që me juaja. Tani, me që ishim pak të këmbështetja, dije që të tila festivale herë kanë mbështetje institucionale, herë s'kanë ose qofte dhe të bizneseve, si ka qënë këtë vit me mbështetje nga të gjitha në të festivali? Për me kalu të ki viti, du t'i përmenë me dhe apo në shpejtësi sa mundëm. Dhe të institucionet deri tash, në kanë përkra simbolikisht. Simbolikisht, dhjetë qka është simbolikisht. Dhe të të mundet 1.000 euro, 1.500 euro, kjo është simbolike atinëve, që të shenohet që i japmi për palin tjetër. Dhe dalim në sponsor, dhe. Po, sponsor i përkrahim, bështetim. Diçka që sëmë pëlqenë, edhe është e pak politike. është politike kur një institucion thotë e kemi përkrah në festivalin Ilberi, i cili minimum dush me pas 20-30.000 euro për me mbajt, në këtë mënyrë si e mbajmi. Por ne, shpesh kemi mbaru festivalin me 5.000 euro, me 7, 3.000, qashtu silat, normal, me ndihmën e prindere vetë që i po investojnë për fëmit, kjo është ndihma e madhe. A e vështirëson kjo, tani normalisht e vështirësi ka mungesa e financimeve, por a e bën akoma më të vështirë punën për të realizuar i gjithë festivali? Delë, si të në vjetë para festivali disa muaj, një rrugë dalje, një ndihmë, e cilën se presim, se jemi sigur. Faktikisht vjen momenti, ne fillojmi 3-4-5 muaj, se ta në vitin fillojmi në festivali, po 3-4-5 muaj punojmi shumë seriosit, po intenzivisht. Në moment, vjen momenti para festivalit, një muaj, di muaj që duhet mu dërzu. Më dërzu se nuk kemi si vetëm me markë, si që shkemi bo unë edhe bashortja ime, kreditat kemi marrë edhe kemi bajtë festivalin. Ashtu jemi dërtumë, si me thonë, karakterin e kemi, që kemi nisë me këtë valen, do t'i mbarojmi, deri jemi gjallë edhe të vazhdojnë dikush pas neve. Këtë vit, ose vitin e kaluar kisha përmen, për fatin tonë, për fatin e fëmijëve dhe Ilberit, në fund tunelit, kur kam gardë, drita u ka... u ka qelë, u ka hapë drita, ajo është kompania Leoroni, e cila është sponsori general, të cilët kanë qenë trit, moshën e juaj, dhe kanë për cilë festival në Ilberin, dhe tash kur kanë parë në qëfar situatimi vitin e kaluar, kanë insistu pa tjetër, dhe shka me kontribu, me në ndihmu, dhe jo vetëm finansisht, por me ndihmu edhe me resursi njerëzor, dhe kështu, si pas mundësisa, po? Edhe unë e i falemindroj gjdo ere, edhe ku do t'jam, jo vetëm në mediumet, ato janë zotëri Arben Jusufi dhe Valdeta Jusufi, të cilët vërtet nuk isha qenë tash ma relax pa ata. Dhe me dhe një mbështetje super e madhe. Me që mi të këmbështetja edhe bashkëshorte juaj është pjesë e organizimit. Tani është më mirë ta kesh pjesë organizimit apo kështu. Ta kape një ndo njërë ju të dy. Normal, që dojere, kemi ato, po lodhemi, nuk kemi trita, po edhe atere njëni me tjetin, duhet mu kapë se nuk mundësh mu relaxu të dikush tjetër se dhe të dhënota. Po, se mundë të dhëtë. Ajo ka, mund kam fatë që i kam shoqën psikologi edhe di që ishmande e merë vekten e regulon. Dhe me thënë ajo të kupton edhe më te, për të ndimon edhe nga një radhë. Tu në ndikmojnë, për se pëmbarojmë me këto, faktikisht sponsore kemi Ministrinë e Kulturës, qytetin, komunën e qytetit, apo Shkupit, Qajri Komuna, janë për sponsorët më të vegjel, si Ladna, edhe do të normal që do të dalin edhe në... Po, do të i kemi atyse, do të i kemi, po. Mirë, tani të djelen, ju tha që është gjithë shka gati, nga ana publiku që farë është bërë, është lemëruar me ko në përmit mediumeve të pak të nga ana jonë është reklamuar, për si është kjo pjesa e publikut, a ka ende interesin? Ekziston një problem të ne
ne kemi shpalla po nëpërmjet 21-shit e kështu. Problemi është jo te prindrit e fëmijës se ata kanë dëshirë me ardh me shiku, është një problem që salla është e vogël. Bileta nuk ka shumë. Dhe sa me reklamu, sa të me desh që ti informojmi dhe ti kërkojmi që të vinë të shohin shfaqjen, nuk do të mrimi atë qëllimin, se nuk ka shumë vend. Nuk ka shumë mursë. Do të të fatë kanë me pasë ato që edhe sot, për shemot sot, edhe nesër maksimum nëse ka me mbetë do një bilet, se ne nuk imi dha në shqitje biletat në MNT, në Teatrin Macedonës, nuk i kemi dha në tje se tontë, qiptartë nuk jam su me shku të blejnë atje, po në përmet shkollës, në përmet... Ose i blejnë. Po, edhe nuk i kemi atë problem, se nuk i kemi ngarkese e madhe se s'ka shumë. Logaritini që kemi 18 kanga, të gjitha të marrin nga 10 biletës, sigurisht prinderit, familjat... Po, pasaj janë të familja farefisje, të afërmit... Sponsor të që janë, korit i japmi, fëmijëve gratis japmi këngëtarëve nga 2 biletë. Janë dhe tëftuarit, pastaj? Tëftuarit, e kështu që 100-200 biletët, janë në shqitje 100 biletët. U, bëndita komplet. Kush dhe të prezentoj këtë vitë? Se normalisht në festivalit të tila një rolir në cishëm është edhe prezentimi. Kush janë prezentuesit e këti viti? Besor të Idrizi është aktori, djali i njohur. Po, tashma, e njohin kemi pas dhe misafir. Ashtu, është djali i njohur, dhe veçanisht edhe me festivalin Ilberi e kanë pa edhe në Shkodër, festivali cilë është për mua maj preferuar festivali që egziston në Evropë, se ka 55 vite. Po. E kanë ftuar kërë e kanë pa të unë festival të Ilberi, kërë e kanë pa, e kanë përqie dhe kanë marë atje. Ajë do tjetë prezentues dhe këtë vitu deshme qenë edhe Isa së ekipi e cila prej fëmiris ka qenë uthecë. Me pjesë. Po, kemi pasë dhe disa uthecës. Po, kemi pasë dhe maherët, disa në filim uthecës që për fatkeci dikush nuk është apo me ne, dikush e kanë dru shtetin, ku të di jeton, por Istra ka qenë deri në fund ajo që... Gja gjithë kohës, po. Por tani së mundet me arë Istra së ekipi, ajo është në Stambol, atje studion, në Turqi, dhe ka bashkë provime të hanën, atë dilën duhet me qenë këtu. Nuk ka pas mundësi. Nuk mundet. One u deshme gjithë diqka që e zavenson, barem 90%, 80% e zavensu, e ka marë Klodiana Vata që këtë është një kanktare njohur në Shqipëri, edhe ka qenë të ne si fmika këndu këtu në Ilber, dhe tash është e njohur si kanktare, dhe e utheqë që misionin në Radio Shkodra, për do të kuptojmë. Dhe me thënë e pas këni lënë duartë sigur ta gjithu dhe eqen e festival. Shpesoj, dhe jam i sigur të ato, jam i sigur. Që do t'janë simpatik, që do t'i donë publika fëmija të gjithë, edhe ekrani i donë. Normalisht. Tani, festivali vazhdon nuk është më me... Se përmende festivalin e Shkodrës, që është ati është me orkeser, apo jo është zmaduar të pjesë? Jo, është live, vetëm është live. Do të të këndojnë fëmijë... Me bazë muzikore, po vetëm live? Live këndojnë, bazën muzikore, orkestrimet janë gatshme, dhe kori është i gatshme në qizumë, por kori njësoj është i pregaditur të këndojnë edhe live. Në mundet e nashë. Dhe më të një shëqërone edhe kori gjitha. Edhe kori shëqërone delë sistero edhe ka mas. Ato që tregova që kam dëshirë dhe ne të bëjmë në këtë mënirë, që endes mundemi të bëjmë. Tani unë me të vërtet me zi e presë këtë festivalin, se është hera parë që do të ndjek nga afer, edhe jam me të vërtet, jam shumë i emocionuar që do t'jem aty, për të apërmendur edhe një shikuesve, dhe të bëjmë dhe si një thirje kërë, kur dhe të mbajt festivalin ora sakt, që t'jen gjitha atje e që t'a shionë. Në mos t'a shionë, në sal dhe t'a shikon në përmjet ekranit. Po, dhe të thotë, Teatri Macedonës është afrë urës e gurit, atje mundën të vinë në ora 17, nëse kanë bileta normal, në biletat mundën të gjenë të shkolla Ismail Qemali, në fushë të panën, shkolla është njohur si Rajko Zhinzifon Majerët, ta shë kemi tjetër emër, dhe janë mirë se ardhur, hala, kisha dhanë shpresë që sot, nesër, maksimum, deri pas ditës e shtunën, pa ndaj ne nuk jemi në ushtrimet probat generale, dhe besoj që kanë me pas biletë. Nëse kanë aqë dëshirë në të vinë,
Nesër paradite deri në 2 orë. Që çdo gjithë ju që keni nevojë dëshironi në fakt ta shikoni festivalin me vrap tek shkolla edhe Ismail Qemali për t'i marrë biletat. Mirë, nuk di në qoftë se humbëm në një detaj nga gjithë organizimi që do të kishe dashur ta përmendje edhe edhe. Po, është shumë po normal që në bisedë, në dialog njeriu edhe mundet me harru. I faleminderoj të gjithë ndihmës se kolegët e mi veton në produksion, veton Veseli, Emin Sali, që punojmë shpesh bashkë, jemi në studio. Faleminderoj familjes time, shoqës, vajzëve, mandej profesoreshës pasionare, Aslani, e cila miret njësoj me ne parin ere, ka pas dëshirë me na ndihmu, me kontribu pa do një interes. Të e në to stafi ati momentalisht që janë apo në shtëpia muzikore prima që po ndihmojnë, kontribojnë, normal ati kam Vlaun, Sadik Imerin, Mustafa Imerin, të cilë të gjithë jemi familjarisht, pak me thënë jemi figurativisht edhe në ka fundi veçanërisht kush mundet, qka mundet ndihmojnë. Të trademi për mua është një kënaqësi që ishi sot këtu në studio, që na i thatë të gjitha, si që premtuam fillim të bisedës, uroj që festivali të shkoj sa më mirë, sa më mbarë dhe me këmë të mbarë letanisë një. Unë faleminderoj për ftesë dhe faleminderoj i përshëndes pronarë të 21-shit, edhe Florim Kelmenit, edhe Shoqen, Afroditën, edhe të gjithë ju, edhe shpesoj që bashkëpunimi jonë dhe të vazhdonë. Deri, jemi shnosh, gjallë edhe pas ne. Normalisht, pse jo, ne jemi të hapur gjithmonë për të tila gjerat bukura. Do që jemi atje, unë do t'jem atje personalisht e premtoj këtë gjithë sepse mezi presta shok, edhe kalofshin sa më mirë së bashku, falim derit. Edhe ju kalofshit mirë atje. Falim derit. Mirë, ne mi që dashur tani, dhe që këputemi me një pikë muzikore për të rikëthyrë me misafirin tjetër për ditën e sotme.